U qunë, o, qa u bo e morsh grun, po çka u bo mu që dhe qa me njerë, qa keni mërë e ka morë grun e vetë, njeri. Po, ky baba jam e vllau vet, nuk po më jap paret, tash 2 net me ardhë bia, po shohim që po i qojnë hund, se vetëm mes letra, s'ka pas telefon, as kurrë, vetëm mes letra, qa, edhe ato qa ka guxu familjari me shkru. Unë jam 77 vjetë. Qysh u kon jeta jote në fëmini këto, kur ke qenë fëmi? Qysh keni jetu, sa antar keni jetu? Kemi jetu në shtëpi kallabllak, po, 25 antarë. Me axhallar, a? Me axhallar, po. Me axhallar, me vllazni, qashtu. Sa antarë jeni konë? 25, a? 25 jemi konë. Kur më konë i ri. Kemi jetu, punë nuk ka pas, vetëm me bujqësi me merë, me gjonë, me qito kemi jetu, gjonë kemi majt, dhenë kemi majt, lopë kemi majt, tokën e kemi punu me krejt, dikush kije, dikush kual, qysh ka pas, po na kije kemi pas. Kushtet kryesisht kanë qenë të mira, po besoj. Kushtet në familje, masi keni pas lope, dhenë, nuk do të apo, edhe dhenë kemi pas. Po edhe dhenë kemi pas. Kushtet mira i kemi pas. Mirë i kemi pas, nuk e kemi pas, me që ato jemi me të gjallë, ndryshe s'ke pas, punë s'ka pas. Të marrë parasysh, po besoj shtëpia e vogël u kon atë. Keni jetu 25 antar me axhallar, me fëmijë të axhallarëve. Me çika të axhallarëve, krejt bashkë. Po. Të kallabllak. Qaj, A keni kalu mirë? Shumë mirë kemi kalu. Unë e bile tash që ditë na, atëhere jemi konë kallabllak edhe kemi pas edhe halla, kanë ardhë hallat me fëmijët vet, me nipa, me mesa. Bijat. Bijat që kanë këtë në po, bijat. Qaq mirë e kemi qu që thu se kur s'ka bon vaki mu e nunën me vetja, me ardhë mërzi që ka ardhën bija me fëmijë, atëherë ka nejtë 3 javë, një muj. Tash 2 net me ardhë bija, po shohim që po i qojnë hund njerëzit për e herë, atëherë 3 javë, ka nejtë një muj, kur s'u ka ardhë mërzi kërkujna. O da, gjithmonë që ka nejtë burrat, ajo komplet me musafir. Më bo 2 net mos mu ardhë me musafir, ku me ditë kemi thonë çka bu. Po besoj kur e kon i vogël ti, keni shku në për oda te Po, jemi shku. Po se jemi kon ma i madh e djalë në familje. Jemi shku në odë. Aty... Çfarë llafe, çfarë muhabete që mbon në për oda këtyre herë? Çfarë mban mend ti pjesa? Valla, për muhabete kemi bon kështu familjare, për politikë s'e guxu kurgjë. Absolut. Këto po të thënë të qartë, për politikë nuk e guxu, se s'ke ditë kush është ai që shkon e informon. Ti si i vogël që e kam kur je shku në për oda, kanë lonë me nejt mrena, apo? Deri, po, ose në tem, po. Në tem, po, se më konë ma i madhe, ja kum qitë ka një kafe, ja kem e afru atëre gacën me dhezë cigaren, ose me mash, ose u konë i faluge e hekrit, e qësëm gacën edhe më duke me afru musafirve. Kush na ka pas shkrep, ata shkrep s'ka pas, po naj qebrit ose naj i guri me jesh ku konë i kanë thonë. Qashtu i kanë dhezë, kush se ka pas ato, u duhet me morë gacën, me afru musafirve, me dhezë cigaren, kanë pi, kafe, tjetër sa nuk ka pas. Për çka të merr malli mas shumë ti prej asaj kohe? Për çka të merr malli mas shumë ti prej asaj kohe? Për atë kohë merr malli mas shumë ti që u konë muhabeti, u konë i mirë me edhe me miq, edhe me daj, edhe me nipa, me familjar, po muhabeti u konë i mirë. Po, e vërtet, po. Për kushte mos pyet. Vallai nuk kanë pas kushte të mira as pak. Se pa të holla s'ti s'ke pas, me çka me i ble, u duhet me i shit dhena, po lopa, diçka me shit e me i mathe, me i majtë familjen, për ndryshe. Për bukë kemi pas, bërë se kemi punu tokën. Kush e ka punu tokën, ka pas. Kush e ka punu, ka hjek, e vërtet. Po ka pas edhe s'ka mujt me punu, pse? Nuk ka pas me i bo kijet, ose kualt, s'ke pas me çka me punu. E kush e ka punu tokën, po, ka jetu, ka hangër, ka pi, ka rrnu. Për veshë, për math, kanë hjek, ai po, ky popull vëllai gjithë, e folëm drejtën. Sa vjet i ke pas kur ja ke nis me hy babs krah në punë të shtëpisë? 15 i kum pas. Se i kum bo 15 vjet, i kum hi krah babës e mizollarëve, kemi porositë, kemi kositë, kur më nal nuk jam, edhe sot i kum bo 77 vjet edhe nuk nal në kur. Pak përpara, kesh të punu diçka që atje jashtë, se s'u rrit qashtu. Tani jam, kur i kum bo 18 vjet, më kanë qu letrën për shërbim ushtarak, 18 muaj jam shku ushtar. A ke mujt mu shkollu? Jo, jo, vetëm 4 vjet e kum pas, 8 vjet e kum pas shkollë, ma shumë hiç, s'ka pas. Drenas u kon shkolla e mesme. A keni pas, a keni pas vesh, ma, gjatë kohës sa jeni shkollë shkollë? Pa që të thëmë, tash me folë realitetin nuk u kon vesha e mjaftushme. Jo. Se edhe atëherë këtu në Kosovë nuk kanë pru sene të mira për mu veshë me mba të forta, i kanë pru do aponga, theshin plastikit, janë konë sikur na qëtu, vallaj muj me thonë si gumat e bicikla që janë të traktorës po hinë, po të bicikla, qaq të holla janë konë, me një farë rrethi, edhe ato duke muru se me ja dhonë një qëpur diku, na jo shkyket. Edhe shtrejt janë konë, se pare u konë me vlerë të madhe. Po. Në momentin që e kryve klasën e tetë, Po. e që e dishe që s'munesh me vazhdu shkollën e mesme, a je mërzit? A ka ardhë rëndë kështu me a ke Më ka ardhë rëndë se disa shok kanë shku, kanë vazhdu shkollën, po. E mu më ka ardhë në rëndë, edhe kum pas dëshirë, po, s'janë kon kushtet edhe qashtu jam met. Masi jam kthy prej ushtrie, tani jam ik. Kur t'erdh letra me shku në ushtri, a pritove? Bat. Po qysh s'ke pritu gjuhën s'ke ditë sen s'ke ditë veç je shku pej fshatit te do grila aty kur je shku gjuhë serbo kroate u kon. Në cilin vend e ke kry? Jam kon në Osijek, në Kroaci. Ça man men prej asaj kohe atëherë? Maj men boll. 18 muaj kom 12 muaj kom bo parë në shpi. E në vitin 68 kur janë bo demonstratat në Kosovë, na jemi kon ushtarë. 5 muaj letër s'na kanë lënë, na kanë çu familjarët letra, po ata nuk na i kanë dhënë, për shka me i mshef ato ça ka ndodhur në Kosovë, mas aty në 5 muajve e diçka, 5 që ashtu diçka, na kanë lajmëru, ishin, bajagi ishin qetësu këtu, kishin vra njerëz, qysh e dim tonë ato, i kanë vra, i kanë vorru, se po mos kanë guxu me majtë, kujnë e ka vra djali, apo çika, apo vlla, apo motra, edhe janë kry ato, mas atyne mujve. Gjatë atyne 5 mujve që s'ke mujt me ra në kontakt hiç me të shpisë, a ta marrke menja që të ndodhë diçka? Këm pak na ka marrë menja që diçka ka ndodhë, se fjalë pej tjera kombeve, jo pej serbëve, po pej tjera kombësie, kroate, boshnjake, slloven, ata na kallzojshin ka pak diçka, nuk u kon mirë diçka në Kosovë. A krejt ndodhi çka ka ndodhur nuk e kemi ditë, ato e vërtetë, po. E mas atyne mujve, na kanë majtë një tubim, një, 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 një dhomë të madhe, krejt shqiptarëve. Na kanë tubu se ka pas shumë shqiptarë aty, janë konë dy kasarne. Kasarne e bardhë për, për krejt shqip, edhe kasarne e kuqe. Dy, në një, veç një tel e kanë pas nërmjet, e na kanë thirrë krejtve, na kanë bo tubë, na kanë thonë që ka ndodhë diçka në Kosovë, po mirë puna, flamurin po jau lejojnë, shkollën po jau lejojnë, edhe nuk ka deku, nuk ka mos u tutni, që s'kish pas, kur erdhëm kish pas bëd, po... Qysh u nishe ju kur ju thanë ata? Po qysh u nishëm, që nuk e dishe ti kush, Se vetëm mes letra, s'ka pas telefon, as kurgjo vetëm mes letra, qa, edhe ato qa ka guxu familjari me shkru. Se ato letra janë kontrollu të shqiptarëve gjithë. Edhe dhe kërin për fundim, që murë punë Serbia, Jugosllavia, gjithë në kontrollu letrat e ushtarëve shqiptarë, apo të gurbeçarëve shqiptarë që po shkruhet, që po vihet. A e vërtetë. Po. A ke pas taj shok shqiptar atje ku shkruhet? Boll kemi pas. Shumë kemi pas. A ki kontakt hala me Po, kom, hala. Bile kam një të katunit qëtu, Ahmet Vrellake, edhe një dy vjetë para meje, në ato në nej, edhe një i do Bresheci që kam kontakt. Ka pas boll, po u hupë. E prej tjerave komuna të Kosovës, a ke pas naj ushtar që të kanë hup kontaktet e që ke pas... Kum pas, kum pasën prej komunës Klinës, një, i fshatit Gjurgjevik, ai u kon me fe katolik, po shqiptar u kon, djalë tipik, Shqiptar i vërtetë, i mirë. Po kur im po po më ka hupun kur jemi ardhur prej ushtrie tani ai ka ik jashtë edhe unë kum ik jashtë, edhe unë kum ik jashtë. Tani mo na ka hup lidhja mos kemi mujt me kontaktu. Ë Zef Mbiemrin edhe ja kum harru. Veç Zef kurrë s'e harroj. E ka pas një djalë i mirë, djalë i sinqert, u kon shumë i mirë u kon. Çka i kishe thonë Zefit nëse Zefi e kish pa? Vallai Zefit i kisha thonë, ja uroj gjitha të mirat, ishalla është gjallë, se nuk e di është gjallë ajo që mezi u kon lufta. Ë Në në moshë jemi kon, as joni nuk kemi kon diçka më të vjetër, 2-3 muaj diçka po, ama kemi çu. Se ai e ka hongër edhe mishin e thiut, na e dimë ata që fenë e kanë caktu edhe ja lejon. Ai kur ka pasë neve një, një, një kazan na kanë zi mi çorbat, atina kur më vike mishi i tij i thiut, ai edhe na e dishëm edhe na kallzojshin, unë e dhonsha atina të gjithë. Hes, unë nuk ka sllanini, thojshin, ai hankë. E kemi quhet me ko vllazni, ma, ma mirë s'ka pas qysh me thonë. Po mo, kurse, edhe një atë cërëvike të kum pas, po më ralë men, ky kavaci që u konë, kavaci u konë cërëvik. Bile ai u ve, edhe ushtar u konë, tash u dalë të Kijeva që të, të, po po të Kijeva, ai o gjallë, halo Braheme, ka emnin? Kontakt ki me ta? Jo, jo, mo, jo, na hupe dy e tani, unë qashtu, Ika jashtë, shkova në Gjermani. Masi që u ktheve prej ushtrisë, e pe qysh ka ndodhë gjendja? Po, masi u kthym atje, po, qysh çka ka ndodhë, kallzojshin qysh janë vra, janë varru, s'kanë guxu as po me me majt, as me lajmë. Qysh u nishe ti? Po, unë ishe ma keq qysh, me t'u vra familjari, për drejtën e tonë, edhe mos me guxu me majt as po, mas po çka ki me, çka kishëm me bo. E për herë të parë mezi jom marrë që atje nalt ku je kon qatë kudrën aty ka jesh dhe këtu lisa të trafa aty jom kon tu nejt e kom pa një darsëm kanë shku anë edhe flamurin kuqezi e kemi pa prej s'lartë edhe tha e kishim qitë përpara me të pana për herë parë që aty qashtu. Manena mas, mas ushtrisë, po besoj a ke nisë me punu diçka? Po ja kom nisë edhe mësu jashtë, në perëndim, për herë. Sa vjet ke pas kur je kthy prej ushtrisë? Vallai, kom pas dikun kanë... 19, 20, a? 20, po, 21, 2 që aty, po. Qysh erdh puna me shku jashtë? Qysh erdh puna me shku jashtë? Erdh puna, shkova mu lajmëru në ente inkuadrimi që na për punësim, ke qenë këtu në Drenas, tash, që po i thëmë, e shkova u lajmërova për me shku dikun punë, Tha çojmë, tha Maqedoni. Kur që thash Maqedoni, s'ka pak, rroga këtu, rroga që në këtë dëpta. Se edhe mizën nuk kom pas Maqedoni, ai një, një, një mi bonka beleshtash në atë filmin shqiptar që po del, një mi bonka me kalit kuq që në konë. I posh atë natë, një qasë e marke, ato për ata antarë vleshën kur gjonë. Thash po dikun jashtë. Hajt mas një javë ditë, tha hajde tha mas një javë ditë, kur shkova mu lajmëru, tha e, tha po çojmë, tha për Gjermani. Ai drejtori që u kon kryesor. Thash a ja kum shkrun, tha po. Miftar Osman Zarici më shkrujti, tha ki me shku me emër Zotit për Gjermani. Venin hala nuk e dishin, po i ndresëm letrat e na, na caktun kur vjen mjekë për Gjermani e më na kontrollu, sukur ushtarë që shkruajmë. U kontrollum, pre, merr, u prenova, se sa isha ardhë, ish në shtëpi ushtërie. A e dishin në shtëpi si ti po do me shku jashtë, baba, e, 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 e ditën, po babës edhe nonës normal që nuk u ka pëlqy, as pak, pse ju kisha bon krah punës të punojsha. Edhe djali ma i madh. Po edhe djalin e madh, punën e dojsha fort me punu, nuk më pritu kur far punë me punu, e gjitha punë, po unë e vendosa me shku se me shku. Po mu doshin nja 220-30 dinar atëherë. Po aty nuk e kisha, baba tha s'të jepi. Po, mos me shku, a? Po, për mos me këqit, mos me shku, edhe mixha, se vikaj, shtënë më shtune për shku për vike. Edhe mixha, unë që më nuhet po pim qaj, mezi hongërëm bukë, po i thom mixha, tha haj, thash unë jam shkru me shku në Gjermani. Po ky baba jam me vllau vet, nuk po më jep paret, U doshin do për fotografiat pasosha do dokumenta me ndreq pak, thash e po më thet ju. A je tha për me shku, thash jam. Edhe kum vendos me shku. A isha shku në qëqin pozit kese, po s'desha me shku të aja, të na dhanë kishëm kinza kish boll, të gjorë të vishin për dit, e me dhonë një kisë të mromën, të mromën, që ato e mendova, po, thash, mixha tha, kur që tha, mos me në, sa të vynë që ka, se tha 250 dinar. Faleminderit i mora i shtina në xhep, po, po, djali është sheremet, bërë sa sheremet e ka pasan. Po, tha, ne të shkojmë, e sa për të që e kemi, kur shkon kënë Gjermani, s'kem nevojë me punu mu. Unë e punoj, ti po, ky punon, kur ju. Ma shkurt, erdhë kësmeti shkova. Edhe më shkurt. Jo, po, Sheremeti u konë në Macedoni, në punë. Po. Edhe shkova më ra fati në Berlin me shku. Larg e shkon boll. Atëherë me tren. A u mërzite kur u përshëndete në shtëpi? Valla u mërzita goxha për se sa isha ardhë për ushtrie, po mezi kesh ushtar, a di pak njeri kur e then gurbetin. Që... U mërzite mas sporti kur u nise për? Po e vëllai nuk të rren, hiç për nonën jam mërzit ma s'forti edhe dy motra i kum pas ma të vogla, se për tjerët jo fort. Tash nuk të rren, se tani janë kon ma të mdhaj, e nonën po, edhe për ato dy motrat ma të vogla po. Tash kur shkove ti në Berlin atje, Po. prej një veni të varfër, prej Baicës midis Berlinit, atje Po. ke kushtet ma të mira, qysh t'u doke? Qysh më, qysh po m'u dok, po të them sikur na njëherë me shku prej një katuni në Paris që thuhet, se në Paris në, jam kon, po ish qytet i pasën edhe i mirë, so, po të shkojsh prej një katuni, me shku në Berlin, edhe Berlini ish kon vend qytet ma i mirë edhe sot qyteti ma i mirë në Gjermani. Qa me thonë? Qysh u gjine atje? U gjina, u gjina, na mora jarani, na çoi me tren deri në Minhen, na pagujti biletën, hypëm këtu deri në Minhen me përcjellë të gjithë. Kur zdrypëm Minhen, natën mrrim. Na mor, jemi kon 15 vetë për Berlin. Na nuk e kemi ditë kush tek se qysh, dhe të na thirri me emën. Ai gjermani, ti, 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 del një qikon, na doj këtyre grupe, grupe, ju tha, në ball, që thash ju që, në ballon e në Berlin. Po e da për hajku, edhe në ballon me hypë. Ballon s'ishe hypë kurrë? Kur? Çfarë? As, s'kisha po të fluturu, se lej me hypë. Edhe herë puna na çoi në ballon, na hypi. A, kur hypi në ballon, mas pari, qa menove, a u tute, a, qysh? Ju, hiq. Veç edhe ai, ai na, për gjermanisht folke, për kthyesin e kem pas serbisht, na u kon kroat a shko ty e di se se kemi vet. Gjithë edhe na mos u tutni, tha hypni në ballon, në erdhën ato që bojnë hizmet, aty na lidhën me ata rrypat, unë, no. Edhe aty ngat, 500 km, 600 ma shumë, s'ka pas prej Minhenit në Berlin. Është zdrypëm atje natën, mirë boll, na çojnë banesë, Banesën me kreveta, me banjo, me tana të mirat e Zotit. Edhe lugë, tenxhere, briska, tana për ushqim, edhe na prunin edhe bukë, qatë natë. Tani, të nesrit, tha, vjen një njeri ju thirr para shtatëve për me shku në punë. Nesër fillim, po. Shkoje, ajo përkthyesja, që folke serbisht, Ma shkurt herë na thirri, çone me shku në punë, u veshëm, shkum, ja nisëm po punojmë. Në fabrikë, shkon fabrikë e mirë, mos vet, po rrogat nuk janë konë qatë, po kundër e këtuit, boll. Qa, qa ka prodhu ajo fabrikë? Prodhojshin fabrikë, në atë fabrikë prodhojshin maqinat shkronjave, edhe të vogla edhe të mdhaja. Bile për fat që ato, që ato ditë që shkova anë, kur se, se në transport mas pari shkova, Kur e shkrujshëm ata emnat ku po shkon u duke me atë vulën veç e kishe me shkronja çdo shkronjë për Sarajevo të Jugosllavisë ishin kon tu i çu. Edhe m'ra fati po i shkruajnë Sarajevo Jugosllavia edhe qashtu janë i paketojshëm me paketa të mëdha dhe ja shkrujshëm adresën ku kanë me shku qashtu. Qaty në qatë fabrikë kum punu një vit. Se kontrata u kon një vit, as ka guxu me të As ke guxu me lshu, as jonën. E ke pas me banesë siguru me pi firme, edhe qashtu një vit, mas një viti e gjeta një punë, se ma rrok, fort ma rrok, ma mi rrok gjuhët, kallaj kryt, ndoshta u kum pas, e mësova gjuhën gjermane për 3 muaj ditë, m'ra fati me gjerman me punu, kur më nuk kum pas nevojë për përkthyes. Edhe gjeta i punë mes gazete, E thirra në telefon, tha hajde, thash sa më pagun qitu. Më më kallzu. Më veti sa ki këtu orën, atje me orë, edhe sot me orë paguhet gjithkun. Tha, unë tha t'i japi qikaq. Ani, shkova te shefi në drejtori, si, si shkova në mëngjes, thash, kur i bona një vit. Thash, unë Ma rrit rrogën, po rri, po ja vazhdoj punën te ti. Mos ma rrit rrogën, unë e kom gjetë një punë qikaq e kom orën. Ma bën qikaq, rri. Nuk ma bën, veç u duke me dhonë, 15 ditë ke pas afat me dhonë, mu largu. Po, dy javë me mu largu për drejtën edhe me shku në atë vend punës. Tha edhe, tha, as nuk të japi, ma pak, thash edhe ma pak e bësh ditën e mirë. Pej soti, Në xhep, dy javë unë shkoj. Edhe më dalë tani qashtu. Mo pa punë sa kum nejtë, s'kum nejtë kurrë. Mrena kum punu në fabrikë. Kum punu dhe këthere në 85-ën. S'je kthy kurrë? Jo, më orë, po qysh, jo. Kry 4 muaj e morë shpi. Pse? Për qef. E patëm do pushim tyne që janë festa që është për vetëri. I hypa trenit, Berlin, Fushë Kosovë, Banjicë. 70 marka u bo kë, me ardhë, 70 me, me A shku. mujtë me tubu naj pare, me Po, pare e çojsha muj e muj. Ja, muj e muj, ja çojsha pare të këtyne. Se edhe diçka harrova me të kallzu, kur më nisa nej mixha më tha, qyre, ha, ha, pi, veshu, mathu. Çka të jesin, tash me najqu, najqon. Për veti mos hiç keq. Unë veç një mujin e parë e kum pas zor deri kum ditë aty sa më shkojnë, po nuk shkojshin shumë, por një njeri nuk shkojnë shumë. Veç ai që don me shku ku me ditë ka, se nuk shkojnë shumë me hongër e me pi, mjaftojnë një mesatare e vogël, tjerat krejt në post, atëherë me post i çojshin paret, e në emën të babës, babës ja bike postieri, pele u kon jo brisha i postieri, ja bike të shpia. E kur erdhi këtu mas 4 muje, qa tha baba? A, a, ma, ma mirë. Po, ma mirë qysh, jo? Se i marrë ka 1500 marka, 2000 marka, po, ma mirë, normal. E atëherë marka ka pas vlerë shumë. E qështu, jeta... Sa vjet i ke pas kur je martu? Tani jam martuar 1973-ën. Sa vjet ky vjen që i ke pas? E kum pas 25 vjet rrafsh. Do të thonë masi që je shku në Gjermani. Po, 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 po. Me qëto jam këtu i fejum. Po i fejun jam këtu atëherë. A je shku në Gjermani i fejum? Po, po, jam fejun, jam këtu, kur jam shku në Gjermani. Po, qashtu. Nashta baba për që ta ka pritu me çu ma shumë. Po, qashtu po, shiqo, ma zor nuk ka se me të martu dikush. Me t'i hek shpenzimet tua, nashta kur se përmen, po, vjen puna, mu qarë diçka në fjalë, ta përmen, po, ta përmen, thotë, e, marë, po më koj, mirë i zoti s'kisha martu, unë e që. Për ata, po kështu vetë jam martu me shpenzimet mia, s'ma ka ni. Edhe kum mbajt familje, nuk jam pishman, kur. A ke mujt me marrë grun atje? Po, kum vazhdu, apet. Dhe të rënd, të dhetë e nonën. A ke marrë grun në Gjermani? Jo, nuk e kum marrë. Pse? Po të kallzoj, atëherë u kon shumë problem. Një kojshi e mbaj men, e ka pas marrë u kon Prishtinë në punë, ka pas krye fakultetin, punën e ka pas Prishtinë. Normal, e ka pas marrë gruen. Krejt lagja e Zariqve. Po thom që të shpi të nalta, nashta edhe atë poshtë, jemi shumë shpi. U qunë, o qa u bu e murë gruen, po çka u bu mu që dhe qa me njerë, qa keni mërë e ka marrë gruen e vetë, njeri. E hoke nonës nuk e kum marrë, se nonën e kum dashtë fort, se sa për babën. E për këta tjetë, pasha zotën një dakik se kësha, lonë në fulë realitetin. Eh. A për nonën, hoke nonës, edhe kjo unë tha nonën, dhe nonën, rrët, me nonën. E përmende pak më herët që këtë një herë kanë martu, nashta edhe nusën ta kanë me mëse. Këtë një herë janë martu njerëzit me mëse, po. me, me ndërmjetësus, po, po. Qa e martesë u konë dhe në vdekje që thonë. Tash po martohen, po shihen vetë, po martohen vetë edhe në fund po dahen. E që kjo mas, që kjo problemi ma i madhi. Neve, si qikën, si djalin, kur e ka feju baba e nona, familja, kanë, kemi pajtu, se mu baba më ka vetë, kur më ka dashtë më feju. Miftar, hoj, a me, me ta gjeti nuse. Po më thonë, qato që të gjonë, shte unë e prenoj. Unë e shtek si nuk lejon kërkush, atëherë s'ka leju me shku me pa qikën. Pas e pas, na i lidhe tinës me pa, ke pas, pas e pas, ma sha, shumë s'ke pas me pa, s'ke ditë që dhatë, kur? Edhe, kum thonë që ato që të nxoshë e prenoj, për ata mos u kasavet e heq, qaja që ton, o, që shë ka falë Zoti, bukurin vetëm Zoti e falë njërit, po kryt me konë të mirë, se për bukurin nuk, nuk shyret as mort dhe as femnë. Vetëm kryt me pas, edhe me konë punëtore, edhe punëtore, edhe me pas kryt të kthjellët, me ditë që janë. Tash, nuk di, une nuk pa pajtohena me këta të rritë, absolut. Bashkëjetesë një vit, apo 6 muj, fejohen, martohen, kur të bëhen një muj, dy muj, tre muj, po ndahen. Po ti mos ka në gjendje që ato 6 muj, me në gjuhë, kush on? Nuk di, s'po mund marrë vesh kur gjë. Inshallah se më provo Zoti se bëll keq, bëll shtirë. Si për prind qikës, si për prind djalit. Keq. Cili menon që ka ma shumë faj? Qika apo djali? Për Allahi, nuk po di tash, nuk ka përzi edhe neve. Pasha Zotin shumë raste kur i ngoj, ka faj qika, po edhe ndo raste edhe djemt. Dy palët. Dy palët, nuk më të nuk muj me fajsu njënën parë, absolut. Po edhe qika tash do të me folë realitetin, duhet me pajtu. Nëse ke gabu, a djalin e ke n'gjoft, e ke pa qysh a. Sytë nuk t'i kam mshel kërkush, s'e kam mshel as me mahram, as me peshkir, as me kurgjo, e ke pa, qajo nuk ndryshon, si i pa martun, si i martun, qajo, a on punëtor, a i gjellshëm, a për sa ta 6 muaj që pe bojmë bashkëjetesë, Vallai veç mos dash se e, unë e vlerësoj çdo njoni. Tash u keq. Për qëto nuk ja pranoj kurgjo. Për gjitha i pranoj, s'ka problem. Veshën e mathën e tana, krejt, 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 s'ka problem. Qëto, ja. Gjashtë muaj një vit bashkëjetesë, tani po martohen, po ka rastën, kry, tri, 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 tri ditë të dahet. Çka u bon tash? Çka po del? Ka raste që qikat ecin, i thonë tonë e bërë, vëlla, s'je për mu. Ka raste djali, djali e merr tjetën, po kur e ka pas me marrë tjetën, pse e marrë këta? Unë dy palët i fajsoj. Aty në vogë nuk muj, nuk, nuk muj me di se me marrë analizat me i bo na del punë shumë, se e gjon njeri edhe kush o fajtor, a disa jenë femna, ca qika, djem, po unë po i lon barabar. Të në herë ka, po thonë që ka pas ma shumë respekt. Ka pas respekt, e vërtet, ka pas respekt. Edhe femna ka respektu ma për burrin, po edhe burri ka respektu gruan. Ju po menoj ma të vjetrin, po. rinia ma të vjetrit i ka po. respektu ma shumë. Pse ka hup respekti sot? Ndaj njëri tjetrit. Nuk e di, që kjo demokracia unë po foli haptaz. Demokracinë e kanë marrë kontra, nuk e kanë marrë qysh është. Demokracia u më shpreh i lirë, po me dalë i lirë. Jo me bo çka do, çka ti vjen krye. Se në botë, çka s'ka, turli djali ka, turli çike ka. Që të në veç Kosovë, që të ka, turli çike të mirë, turli djali të mirë. Po ti je pajtu me qato dhe çu jetën me qato, ha? Edhe unë e thash, i mirë do të me kuq të, se për bukuri, s'o kurgjo, syretat ka bëtë mirë, turli fare, po nuk është kurgjo. Si djali, si çika. Qaja nuk punë, s'po më një birë, fije të sajnë, që kam kjo për punë. Bac, ti je kon maj, maj madhi pi fëmijëve, po, vllau maj madh. Po, vllau maj madh. Vllaznit të tjerë, a ta kanë ngu fjalën ty sikur që je kon vllau maj madh, ose si, si me kon baba në këtë rast? Vëllai, deri vonë, po. Nuk rraj, deri me martu, po. Po ty, po. Do me punu që unë kemi punu, do me bon që to kemi bon. Po nuk më thonë, ja me bon, po do me bon, e bojmë, apo pëlqejmë, po. Se gjithë jem konë tolerant që ashtu vetë, kum pas. Edhe sot jem tolerant. E në ditë sot me është njëjtë raporti mes vllaznive si ju këtë një herë që Po, ja, raporti mirë. Po. Jo, jo, po në përgjithësi. A, përgjithësi, ju. Pse? Ju, ju nuk është. Ja. Qa ka ndodhë? Pse Ka ndodhë kojta. A keni atë fjalën popullore që në konë uët pleq, tha, po bojnë llaf. Kush e korit burrin? Njoni po dhe me ja marrë livadhe, njoni molin, njoni arën, njoni tha grun. Ja, një të dera i shkon. Ai të dera atje maj, që se kanë po fort e sa, pa dën, dhe të vëlloj asnjë që që luta me fort, dhe të fol, ha, dhe të burrin, edhe njerin, thuj edhe njerin, se si femna, si njerë, njerëz janë, si, si burri, si gruja, njerë janë, edhe ka drejtën plot tamam, dhe të jo burr, dhe të njerin e korit kojta. Thash i ka rrë kojta. Për që të, për pare, po thëmë, thuj, e, për euro, ku me ditë çka janë gjendje me bon. As në gjë babën, as vllahun, as nonën, as motën, as minë e vjetë vjen, mu ka mush mene e vjen puna që se në që. Çkon i tha ka rrë tepër. A vetëm që tha që e ka shkru Zoti ka me orë se ty bën mundet ma tepër edhe në qëtë shpi, qëtë salon dhe të mush euro, edhe ato jo ka 100, po ka 500 dhe të mush të një harë ma tepër, veç ata që e ka shkru. Se ka ndodhur që a ka, a ka ndiku lufta? A ka ndiku lufta që shto që i ka bo njerëzit me ma shumë interes njoni me tjetrin, apo pse? Po nuk e di, lufta për kundrazina kemi thonë, unë vetë kum thonë, me gjithë që ata moshatarë që jemi konë që të luftë, sonë para luftë e morë dhe petë këtu, kemi thonë që kur të kryet lufta, si pështuj, kemi shku që të, të çdo njoni mu knoq, e me nejt, e me bo llaf, e mu knoq. Tash, kontra, Për sa i përket dashnisë, muhabetit, edhe që ta sallonat, apo ishe që janë, me gra, me thmi, me krejt komplet. Na të knoq unë jem që unë e rri me familje të me knoq na. Po, ku të shkojsh e ki qështu? Na jemi, jemi mësu me oda atëherë, Burrat kanë nejt asi kanë fol ato llafet e veta, muhabetet e veta, edhe gratë i kanë bërë llafet e veta, muhabetet e veta. Tash, nuk mujmë këtu ato llafe që kemi bo me burra, me bo në sy grave, në sy fëmijëve, në sy rijave. Edhe në sy çikave. Qaty o problemi. Për dashni, unë nuk po di, po çuditna, vallaj, një, një veta dy, mas lufte, e me enë me tonë kështi, tren. Pasha Zotin mas, mas që anej. Veç naj dek, naj pomë, naj vode. Paqje, zatetëm sa gak, qysh je, a je mirë, a jeni krejt rahat mirë, mu çudit, është, as kemi sen me vete me kërkon. Po xhelozia o hi, kojta o hi, s'di qonë që. Ku marrë vesh? A u bo jeta si në perëndim, që thonë si në Gjermani, që mos me shku te njëri tjetri? Se një bak një, një herë më thëjke, thëshin që këtu një herë ka u bo si në Gjermani. Ë, ka diçka. Nuk muj me thonë që edhe Gjerman nuk i vizitojnë familjarë, se unë kum nejtë shumë, e di. Edhe nuk i presin. Edhe Gjermanët i presin familjarët e vet, e i duhen. Po edhe ata i ka rrokin, gjithmonë i ka rrok interesi se ata veç me punën merr, me, me paren merr, ma shkurt. Kanë pas fabrikat e veta, jetën e kanë pas, si u bon djali 18 vjeç e ka në pas vazhdu shkollën, e ka vazhdu se pas vazhdu shkollën u hinë punë, s'u kojnë varën as pej nona, as pej baba, as pej kërkujna. E vërtet thonë. Mos qaja Pak po ndikon edhe ajo tuno. Pse tash, unë 5 djem e kom, 5 e punoj. Edhe dy qika dhe ato qashtu. Do të thot, interesi, po më duket që i ka rrok krejt, qajo na ka largu prej njoni tjetrit, interesi. Që tash, veç ata plesi gjona për lagjet temën, po folë, s'po dal ma në hiç. Edhe tu mike, tu doje, tu nipi, ku të shkojsh, i gjonë vetëm gratë. S'ki ku shkon. Për me shku me nejt me gro, po rri me gru teme ma mirë, s'po shkoj me, me gratë kërkujna me nejt, për qatë jo problemi. S'ki me ku. Edhe një, që ta telefona që me dhonë fun, i kanë dhonë fun. Shkon rrinë pret, thu, më knosi. Pin kafe, pin çaj, bën llaf pak, kap telefonat, hin telefon, s'ki llaf mo aty, unë thom ky thet, qa ko, ky që rënë këtu, qa orë dhe, të të E se ti në telefon që ki me nejtë, s'ki qa rënë. A fol me grut vetë, qa ti bon vaki jënë, folin në me veti me telefon, s'do me di qa po thoman. Qa ka me nejtë, atë thom e bon shi di, izën se e të di të Që kjo? A e ka luftë në Kosovë a në Gjermani? Luftë, jo në Kosovë, në konë. Jo marrë, jo marrë, valla, po të kallëzoj dogri, dy javë po krish në Likashan, në lufta e parë që ka kërsit në Likashan, unë e marrë dhe në dy javë përpara. Që e kom pas minë këtu, e kom ditë që Qa me bo, fëmija, gruja, nona, baba, vllaznia, po, po për vllazni të zotin kom thonë, vetet, po edhe nonën e babën i kom shqitë që atë rejtën e mund familjarës them. Po apet në dulë qashtu. Me krejt familjen kom nejtë, gjithë, qështu. A, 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 a ke mujtë me marrë gjatë luftës të shtëpisë në Gjermani apo? Jo, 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 jo. Veç dy djem e kom çu. Njoni u ka orë sa e më konë atje, Tjetrën kur i marrë dhe kum thonë dash shkon n'Likaftë kap e pushkën, se shtabi kryesor u kon n'Likaftë, ta dhashin një pushkë e bonu ushtar, dash ta gjoj lidhën e për Gjermani zgjedhë cilën dush se u kon hjeshëm, u kon madh për trupi, disha që ku të nxon edhe i ri, edhe vëlla e çu, shkoj edhe ai. Qysh i keni kalu ato ditë luftës? Ato? Hmm. Inshallah kur më populli shqiptar nuk e përjeton. Ma shku me kemi nejt n'mole, e në shi, e në borë, e në zhegë, e në tana, se që kemi çfarë luftë, çfarë luftë e flliqt. Unë na kemi një që kanë luftu këtë në herë ushtria me ushtri. Po, edhe normali ushtria me ushtri me luftu. Se na kemi ma shumë ka luftu me popullat, se me ushtarët. Tash e folëm drejtësinë. Ku ka bon pu, pushka e ushtarit tënë, bam, ai ka ik, u zhduk. Se s'ka dash më vra. Edhe nuk ka pas për çka më vra. Këtu ke joni, u nuk u kuan Serbis, na nuk kemi shku në Serbi me luftu. Ata e nërë këtu. E qështu, me popullat, po ku kanë zo popullat e sirë, ka vra, ka vra plec, ka vra plaka, ka vra fëmijë. Që të ka mas zor ti gjatë luftës? Ha? Që e ke pas mas shtiri në luftë? Po ma shtire kur në zonë ke jesirë me, me familje, që kishe me bo? Flip ke sene që si kishe. Edhe flip ke vetëm, vetëm marka. Ku kishëm na me marrë marka kur se ishëm qitu. Edhe ato harxhit që nuk, edhe një paqe pashin harxhit për ditë, ai merr, ai merr, ai merr. E qështu. Periudha mas luftës, ma nena në liri. Po. Shyqyr o Zot, po nuk pe din, mu që aty po më mas forti që populli shqiptar i Kosovës nuk po di me gëzu këtë liri. Që sen ma i mirë në këtë dynja nuk ka se liria e njeriut me kon i lirë në vendin e vet. A don me shkollu, a don me punu, a don me jetu, tana të mirat i ke, pa met në pëlqu. Ti që ke jetu jashtë disa vjet, e din qysh është me punu edhe me jetu atje. Po. Tash rinia që po dojnë krejt me shku atje. Çfarë këshille jau kishe dhonë të rive? Rinia, unë po them, hapta, nuk po i fajsoj se nuk kanë qare. Unë i kam dy djem qitu. Tre i kam jashtë, dy i kam këtu. Duhet punojnë këtu. Vallai me pas, ai njoni ka një grun edhe fëmin. Ky tjetër hala s'u martu. Pasha Zotin nesër u martu. Edhe ai edhe gruaja i punon, se mos i punu gruaja, nuk di qysh ja dalin. 400 euro rrogë, ça me bon, ka me shky. Ky tjetër s'u martu hala edhe po thet, që u martu me 300 euro i merr rrogë, ka me çu ato. Unë nuk i fajsoj që po ikin të rijtë. Mu pas kon rrogat normal si mas çmimeve. Këtu, pak që, që kishin ikën. Se kërkush nuk ka qef me ikë pe vend lindjes vetë, se vend ma i mirë, unë po thom ku me jetu jashtë. Në Austri, në Gjermani, në Zvicër, në Francë, ato perëndimin e di krejt që shumë. Po vend ma i mirë për me jetu me pas pare, rrogë të mirë që tu nuk ka kërkun as në Evropë, as në Ballkan, se Kosova. Ujtë e mirë, bukën e mirë, ajrin e mirë, gjitha të mirat janë. Po punë s'ka. Edhe qaja punë që jo nuk i paguhet. Qa me bo? Që neve na kalon, kush që ka mrri penzioni i punës, 100 euro. Çka e 100 euro për? Unë kur dal me ble diçka 50 euro, dy kese të vogla, nalë llogarit, na ku metën 50 euro, kur, kur ujnaj, se ma rrok mirë matematikën, i, i gjojnë fill, që kjo, që kjo, gjinën krejt, ku janë, çka, kur gjo, çka ke marrë? Qa janë? Për që ata i shtynë, të rijtë me ikë. Se kërkush nuk ka qef me ikë për vendin vetë. Unë ato e besoj, unë kur s'kum pas qef vetë me ikë për vendin tem, edhe ata s'ka qef. Se unë një herë kum mësu i marrë në punësu në Kosovë, apet kum, apet, kur na kanë ardhë masat e dhënshme, na kanë largu, apet jam shku në Gjermani. Dhe këtëri, dy javë pa krizë, në Kosovë. Se vend ma i mirë se këtu me jetu, nuk ka, kërkun në botë nuk ka. Jo që jo vend i jurë, po bukën kur hanë këtu të kënaq buka. Ujt, ajri, tanë të mirat janë. Po, kushtet janë. Edhe qeveria jonë kur gjë s'po bon për këtë popull, e thëmë shlirë, pe, mos të harroj që to, që ata janë të largu qëtë popull, se jo tjetër kush. A ke pas shpresë hiç Ha? që qeveri? Kur? A beson që kur? Nga mirë, që po thot bosi. Një njeri që nuk e ka përjetu luftën, për një, nuk jam kundra kërkujna, se edhe i shqiptarë. Po, e, një njeri që e ka shpinë e vetë, parlamentin ka dash me kallë, çka me thonë tani? Ku pritet shpresë për tina? Jo që i ka mirë. Se s'jam kundra tina, po jam kundra idesë tina. Rrogat që rrit. As polic, zhurë polic jetë, jepen jetën atje. Në frontin e parë janë policët. Jo, ke dash më po, po normal diçka u duhet me bo ajo në detyrë me marrë dikun me marrë rrugë. E nuk ja rrit, popullit s'ja rrit, çmimet rriten, sa të doni rritin çmimet nuk thet ndel me thonë, ej, mos e rrit çmimin se nuk mund m'ja rrit popullit rrugën. Kur t'i kom kushtet m'ja rrit rrogat, edhe ty të lejoj, rriti çmimet. Çmimet shkojnë ku me ditë ku, rrogat ju kanë stagnu që aty, e tani po ikin vallaj nuk kanë faj. Mu mdhimen, pasha Zotë, sikur fëmija mi, krejt popull, populli shi, rinia shqiptare që ikin për Kosovë mdhimen. Pse e di ku shkojnë. Edhe qaj që shkon, të boni, boni 6 muj, kur mos të jetë. Hiç. Edhe ata që i morën, i morën fëmijën e gratë, pa që janë. Unë po të kallzoj edhe 73 që të më shkojnë bëhen 10 atje. 10 një pa mesa. Apo më kthehen ma kur? Unë e di. Ai shkollohet atje, rritet, punësohet, e ka rrethin e vet, e ka shoqëninë e vet. Po i vallahi, nashta kur vjen ajo më sheh si babgjosh, a dim gjë. Dhe jo më çfarë. Qështu. Për ata nuk kom qef me hup t'rit, po, që ke me bo, qeveria i po fajet. Do me bon për këtë vend. Faleminderit shumë. Më nërë kush, e? Nashta qa kom ditë ju kom kallzu, qa s'kom qa më bon. Edhe për ju faleminderit.